Shikues të nderuar Talpo Televizioni ju përshëndes, si ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Shpërmblimi i fund vitit nuk mjafton për të moshuarit. Të pyetur pensionistët në Gjirokastër thonë se kjo shumë monetare do të shkojë vetëm për bulim shëndetësor. Të moshuarit në Gjirokastër thonë se shpërmblimi i fund vitit nga qeveria shqiptare do të shkojë më së shumti për blerjen e ilaçeve. Pensionet që marrin janë tepër të ulta, ndërsa shpresojnë se një ditë qeveria shqiptare do të kushtojë më shumë vëmendje kësaj kategorie. Çmimet e larta të produkteve detyrojnë të moshuarit të privohen nga blerjet, sikurse është dhe mishi që ata e konsiderojnë luks. Shpërmblimi e morë 50.000 lekë. Po. Si do i harxhosh ato 50.000 lekë? Çfarë do blesh? Me ato 50.000 lekë mirë ishte që ta kishim çik më tepër. Se pensioni mere me mëndë, do me them, është i vogël shumë. Sa merë një u gjithsej? Me gjithatë, to marim një pulj, bashkë me plakën, të hamë për vitëri shpirtë. Edhe e kështu i kërë. Juve, si me ndoni, duhet të ketë më shumë dikmes për pensionistët? Duhet të ketë, se pensionet janë të vogël. Sto bëshme 150.000, 200.000. Vetëm ilaçet nuk shpërblene, jo një tjetër. Me gjitha te, kupton të e për jo. Do kalojmë, se do kalojmë, dhe sa do vemi vëndin tonë. E morës shpërblimin që u dha qeveria? Se ka marrë akoma, se datin zetë marrë pension. Po, si u duk si vlerë, ju mjafton a shlek? Po, mjafton. Po, shtë bëjmë neve, do mjafton se për të shtrumejmë rritmi. Ne kemi një jetër, moshatarë tonë, mosha jonë, e kaloj do më dhe me kriz gjithë jetën. Që mbaj mendu në kam lindu në 37, edhe sot janë 85 vjeq, dhe kush kemi qenë mirë, edhe sot, e është po, do të adoro, ishte bërë. Sa pension merëni? Urdo? Sa pension merëni? Pensionë marë 120.000 lekë. Një pjesë e tyre besoj shkon dhe për ilaçe? Kooperativa, kooperativa. Përse i arxoni më shumë për ilaçe? Për ilaçe, ja, po vete sot. E ilaçe marë 60.000 lekë të në muajtë, vetë në ilaçe. Nga se vuani? Unë vuaj në prostate kam vojtu, në alkoholit i vojtë akoma, e së mund e në një që e përse që. Po të shmimet, si ju duken shmimet në tre? Shmimet të shtrejnë janë, si do mos ato të marketit janë shumë të shtrejnë janë. Po këto operime të ashtiri, ja letësua, po... Të pa përbaluesh? Pensioni një në është i pa përbaluesh në 0-0. Po a i që me 300.000 lekë, 400.000 lekë, se ka probleme, se ne imësojnë me vështirësi. O, zdalim për nështë i male aqë, nda një qëfare. Sa pension merë një disej juve? Unë marë në 100.000. Êshtë përbalushme në të jetës? Po që e përbalushme, unë nuk dua një kafe, nuk dua ilashtë robat të lajma, nuk dua të bje një palëshola, një jekë. Ja, dalë në 100.000 lekë. Qa dalë? Ja drita, të pagova në shqipë 8.000 ca lekë. Jeton të në save të jemi? Jam vetëm shpi. Vetëm? Vetëm. Do doni të kishtë më shumë dhimë për pensionistët? Po. Do ishte më mirë? Si kur të shtojsh qik se kjo një rast se shë iku, po... Muajt e tjerë? Të ngrish pak, të më dhenë të ngrien pak të në këtyre që janë me pension të ullët. Kur ngrien, ngrien të ersh, ja i mirë 300.000 lekë, e 400.000 lekë pension, edhe ne... Si do i argjoni këto 50.000 lekë? Qa do t'i argjoni? Ku më dalë më qa do bli? Ilaçe besoj merrni. Po si s'marrëm ilaçe? Ka plaku më janë 75 vjeç, ka moshatar mos të ketë ilaçe? Po i mora. Sa e keni pensionin? Unë sa e kam pensionin, unë e kam pensionin 83.000. 83.000? Të vjetëra. 83.000. Po mirë, ju del për të përballuar një pension? Po jam... Qiko se të them sot se s'mora. Një pako për prostatu e kam në këtu në gjepë. Ska problem? E, ska. 13.000 lika. 13.000 lika. Lari për ilaqë të kresora njeve pensionistë të ke me të lajë. E kam gjazdi së firmë gjithë firmacinë për të gjetë një të tilë. Nuk e gjeta edhe, ja, nuk e gjeta edhe gjeta një që kompensojt me to. Po për të zeqet e tira të pensionit, ma shumë neve e marim dhe pa ashtu fare një loje, ku të arrinë? Nuk të arrinë. Bleva 3 kile djath me 9.000 lekë të vetëra. Bile dhe kaluji. Juve jetoni, vetëm apo këni edhe
Unë kam plakën bashkëshortin kam. E marim pensionin të dyja 300.000 lek, mi ditë të vjetëra. 60.000 na imban në qasht. Drita, ujë, telefoni, televizori. E sa tjetë pasta shtyni muaj? Shtyni muaj, mëse dështim, janë 8-30. Po të kejnë një ndihmës më të madhe nga ne qeverisë shqiptare për pensionistët? Urdo? Duhet të kejtë më shumë ndihmës për pensionistët nga ne qeverisë shqiptare? Tani, është mira, pensioni nuk ka një gjëkundi. Sidomos të them dhe kështu, isha të një shokë sot në qytet, a e kja makja që ko më poneve, am dhe një kokë rrush, marrën dhe një fikë, si thua, diçka. Po, gjëkundi, se pse njeve nga dëmëtën ma shumë ilacet, po edhe tëre ka shumë të shtrenka. Në asyqë të thash, mora, këtë lere të mash mishë pasaj, mishë se e këshojnë në si. Ja, kjo është gjanë. Është bërë luks mishë, apo ja? Mishë mund të amë në një mishë pulle, po nga to mishë atyre në një nuk e keme arruar. Që janë shumë të shtrenka, janë shumë, nuk lëgaricin fare. Ja, këtë të thotë gjagja. Raporti i fundit i Eurostat e ka renditur Shqipërinë të fundit në Europë për të ardhurat përfrymgjet vitit 2021. Në të njëjtin nivel vlerësohet edhe fuqia blerëse. Sipas raportit, vendi ynë nuk ka arritur të përmirësohet as nga vendet e rajonit ku Maqedonia e Veriut ka shënuar përparimin më të madh. Raporti i fundit i Eurostat e ka renditur Shqipërinë të fundit në Europë për të ardhurat përfrymgjet vitit 2021. Në të njëjtin nivel vlerësohet edhe fuqia blerëse. Sipas raportit, vendi ynë nuk ka arritur të përmirësohet as vendet e rajonit ku Maqedonia e Veriut ka shënuar përparim domethënës. Shqipëria renditet në vendin e fundit në Europë për të ardhurat përfrymgjet dhe fuqinë më të ulët blerëse gjatë vitit 2021. Ky është konkluzioni i të dhënave të publikuara nga Eurostat, i cili e konsideron vendin tonë me rekordin negativ të mirëqenies së banorëve në krahasim jo vetëm me vendet e bashkimit evropian, por edhe shtetet e tjera të rajonit. Në vitin 2021, vendi ynë, Shqipëria, kishte prodhimin e brendshëm bruto për frymë të shprehur në barazinë e fuqisë blerëse sa 32% e mesatare së bashkimit evropian. Shtetet e tjera të rajonit kanë ecur më shpejt me rritje më të shpejta se BE-ja, me synim për të kapur mesataren evropiane brenda një periudhe të caktuar. Ministria e Financave ka publikuar raportin e të ardhurave për 11 mujorin e vitit 2022, ku sipas këtij raporti vetëm nga taksa e aksizës janë mbledhur 48.7 miliard lek, 2.1 miliard lek më shumë se sa të njëjtën periudhë një viti më parë, ndërsa qeveria nuk ka marrë asnjë mas për të ulur çmimin e karburanteve në vendin tonë. Ministria e Financave ka publikuar raportin e të ardhurave për 11 mujorin e vitit 2022. Sipas raportit, vetëm nga taksa e aksizës janë mbledhur 48.7 miliard lek, 2.1 miliard lek më shumë se sa të njëjtën periudhë të një viti më parë, ndërsa qeveria nuk ka marrë asnjë mas për të ulur çmimin e karburanteve. Në 11 muaj të vitit 2022, të ardhurat totale kapin vlerën prej 522 miliard lekëve. Në publikimin e fundit të Ministrisë së Financave, thuhet se janë mbledhur 64 miliard lek më shumë në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit 2021. Të ardhurat nga aksiza gjatë periudhës janar-nëntor të këtij viti llogariten 48.7 miliard lek. Faktori kryesor që do ndikojë në arkëtimin e të ardhurave nga taksa aksizës është rritja e importit të karburanteve dhe produkteve të tjera të aksizës si bira, vera, cigaret e të tjerë. Rritja e çmimit të karburanteve që në mars të këtij viti, ku në të ndikon edhe taksa aksizës, me sa duket ka luajtur rol kryesor në shtimin e të ardhurave nga kjo taksë. Por edhe pse qeveria ka arkëtuar më shumë të ardhurat nga kjo taksë, ende nuk ka marrë politikë ka leksuese për të hequr barën e taksave për karburantet në mënyrë që të ulë sa të pak dhe çmimin i cili është më i shtrenjtë në rajon. Ngritja e çmimit të energjisë elektrike duket qartë që po asfekson jetën normale dhe zhvillimin e çdo biznesi në Shqipëri. Çmimet që variojnë nga 65 lekë për kilovat, jo vetëm që vendosin në vështirësi serioze bizneset, por rrisin dhe koston e produkteve në treg, sikurse është për prodhuesit e qumshtit dhe të nën produkteve, të cilët u duhet të rrisin çmime deri në 40% më shumë nga aktualisht për shkak të rritjes së kostos së energjisë elektrike. Ngritja e çmimit të energjisë elektrike duket qartë që po asfekson jetën normale dhe zhvillimin e çdo biznesi. Çmimet që variojnë nga 65 lekë për kilovat, jo vetëm që kanë vënë në vështirësi serioze bizneset, por rrisin dhe koston e produkteve në treg. Kështu për shembull, prodhuesit e qumshtit dhe në produkteve u duhet të rrisin çmime deri në 40% më shumë nga aktualisht për shkak të rritjes së kostos së energjisë elektrike si dhe ngritjes artificiale të çmimit të karburanteve. Në treg çdo ditë më tepër po duken produkte bulmeti importi, që ka tregon se ky problem qëndron vetëm në Shqipëri.
Në fakt, ngritja e çmimeve të prodhimeve është në çdo sektor. Ka biznese që me çmimet e reja u duhet të paguajnë 400.000 euro energji elektrike në muaj, çka do të thotë se kjo kosto është dukshëm e papërballueshme. Edhe pse shteti shqiptar ka marrë subvencion nga BE për rikuperimin e çmimit të energjisë elektrike, ky fond nuk merret vesh se ku to gëzohet, por tek shqiptarët asgjë arrin. Ndërkohë, shumë biznese po investojnë tek panele diellore, por mungesa e diellit në sezonin e dimrit bën që dhe ky investim të dështojë, dhe në dështimin e këtij lloji investimi përsërin hyn shtetin, i cili nuk bën as pak rolin e regulatorit me OSHE-n apo me rrjetin e shpërndarjes, pasi prodhimin e tepër që privati krijon në stinën e verës, kur ka shumë diell, nuk ka një prodhuesve. Në kushtet kur pushtetarët dhe drejtuesit e këtij shteti nuk ndihmojnë shqiptarët, por dukshëm i pengojnë si mund të quhet ky veprim përveç katërimi qëllimshëm i të ardhmes tonë kombëtare. Në ndër të 100 vjetorit të marrëdhënieve diplomatike mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara, ambasada e SBA-s në Tiranë organizoi shfaqjen e premierës së një dokumentari të veçantë që përkujton historinë e marrëdhënisë. Midis të ftuarve ishin zyrtarë aktual dhe zyrtarë politikan, akademik, sipërmarrës, përfaqësues fetar, ushtar, media, si edhe shoqëri civile dhe të rinj. Ambasadori i SBA-s, Yuri Kim, ka folur ndër të tjera për lidhjen mes SBA-s dhe Shqipërisë, për të cilën tha se është e veçantë, e fortë dhe do të zgjas. Madje ka theksuar se ka përsen çdo qeveri, udhëheqës apo person. Shpresoj të bindeni edhe më shumë se lidhja mes vendeve tona është e veçantë, e fortë dhe do të zgjas. Është një lidhje që ka përsen çdo qeveri, udhëheqës apo person, një lidhje mes dy popujve me besimin e përbashkët në liri. Një lidhje që nuk mund të thuhet dhe gjithashtu nuk mund të thyhet njëkohësisht, thot në dokumentar ambasadorja Yuri Kim. Kontrolli i lartë i shtetit ka konstatuar se mësimi online universitete nuk ka funksionuar si që duhet. Mungesa e monitorimit e ecurisë së mësimit dhe shqetësimi kryesor. KLSH ka zhvilluar një auditim performansa mbi këtë çështje duke nënvizuar së pari se mësimi në distancë nuk përcaktohet në kuadrin ligjor vendas në kusht të emergjencës duke eliminuar këtë të drejtë. Mos parashikimi nëpërmjet një përcaktimi të qartë ligjor i mësimit online në kushte të gjendjes së jashtëzakonshme, si formë mësimi që kompensonte mësimin auditor, është bërë në shkelit detyrimit të sankcionuar në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, në 130 paragrafi 3 ku thuhet se ligji duhet të përcaktojë parimet, fushat dhe mënyrën e kompensimit të humbjeve që vijnë si rezultati kufizimit të drejtave dhe lirive gjatë marrjes së masave të jashtëzakonshme, thuhet në raportin e KLSH-s. Një tjetër shqetësim është mos adresimi i shqetësimeve të studentëve. Kontrolli i lartë i shtetit evidenton se në asnjë rast nuk është hartuar dhe miratuar rrjedhja dokumentuar e aktiviteteve për sa i takon procesit mësimor online dhe auditor në periudhën e pandemisë 2020-2021. Jemi në këto momente me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Njeriu që udhëhoqi Portugalin Fernando Santos drej Lavdisë Oros në vitin 2016 është kërkuar nga posti i trajnerit. Pas humbjes në çerë finale të Kupës së Botës me Marokun, Fabrizio Romano raporton se është marrë vendimi nga Federata Portugeze e Futbollit për të hequr Fernando Santos nga posti i tij. Një menaxher i ri do të emërohet në javët në vijim. Sipas medieve të huaja, pritet që posti drejtimit të kombëtarës portugeze i besohet Jose Mourinhos, i cili aktualisht është trajneri i skuadrës së Romës. Santos, 68 vjeç, mori drejtimin e Portugalisë në vitin 2014, pas 4 vitesh me Greqinë në të njëjtin rol. Në Euro 2016, Portugalia mposhti Francën mikpritëse të turneut me shifrën 1-0 në kohën shtesë me golin e Ederit. Fitoria përfaqësoi nderin e parë të mandër kombëtar të Portugalisë. Santos e përfundon mandatin e tij si trajner me 67 fitore, 23 barazime dhe 19 humbje në 109 ndeshje. Është publikuar pjesa e dytë e dokumentarit të Prince Harry dhe Meghan Markle. Tre episodet e para të tij përqendrohen te njohja dhe fillimet e lidhjes së tyre, ndërsa tre episodet e reja sillin largimin e tyre nga Mbretëria e Bashkuar dhe problemet me familjen mbretërore. E ndërsa më poshtë janë disa nga deklaratat më të bujshme të çiftit, përplasja mes vëllezërve Prince William dhe Prince Harry.
Prince Harry thot se Prince William humbi durimin dhe ju drejtua me tone të forta gjatë një takimi familjar të mbajtur me një herë pasi ai dhe Meghan Markle njoftuan se do të largoheshin nga familja mbretërore në janar 2020 dhe ishte e tmerrshme të shihë vëllain tim që përtiste dhe baba im, Charles III, thoshte gjëra që thjesht nuk ishin të vërteta, ndërsa gjyshja ime Elizabeth II uli në heshtje dhe thjesht dëgjonte. Pjesa më e trishtuar e saj ishte ftohja mes meje dhe vëllait tim. Prince William thyen paktin mes vëllezërve, ndërsa familja mbretërore u ndjekur kërcënuar nga populariteti i Meghan Markle. Meghan për lotet teksa thotë se punoi shumë për të pushtatur përpara se të tërhiqej nga detyrat e saj mbretërore në janar 2020. Markle e përshkruan largimin nga Anglia duke thënë se një burrë mbikëqyrte ekipazhin e avionit hoqi kapelen dhe tregoi vlerësim për çdo gjë që ajo bëri për vendin e saj. Ishte hera e parë që ndjeva sikur dikush e pa sakrificën time, përfundon Markle. I dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar në mbrëmjen e Beograd tha se kriza në veriun e Kosovës nuk duhet të militarizohet, ndërsa shpreu besimin për një zgjidhje të shpejtë të situatës në son, ku grupe qytetarë serb po mbajnë të bllokuara rrugët kryesore për të 15 ditë me radhë. Escobar i bëri të komente në intervistat me televizionin numër 1 në Beograd dhe radiotelevizionin e Serbisë pas takimit me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, së bashku me të dërguarin europian Miroslav Lajčak. Nuk do të hyj në hollësi të bisedimeve, por më duhet të them se ka elemente për optimizëm. Përveç kësaj, duhet të them se na duhet një zgjidhje jo vetëm për krizën aktuale, por na duhet zgjidhje qëndrueshme në kontekstin e situatës rajonale. Duam të shndrojmë këtë krizë në mundësi jo vetëm për Serbinë dhe Kosovën, por edhe për të gjithë rajonin. Ai tha se bllokadat në veriun e Kosovës duhet të hiqen nga ata që i kanë vënë dhe se serbët duhet të kthehen në institucionet vendase prej nga u larguan në fillim të muajit nëntor, mes mos pajtimeve rreth përdorimit të targave të makinave të lëshuara nga Serbia. Kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ lajmësh, unë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen tuaj, bashkëndajmë këtu, mirëpafshim.